Kemi mos zgjidh me procedura gjyqësore, por duhet me marr masa politike dhe masa me i përdor instrumentet ligjore për me ndryshu gjendjen në favor të respektimit drejtave të njerëzit. Kështu që nëse ju sa ma parashtroni pyetje se pse në këtë situatë kur edhe ligjet aktuale nuk po respektohen, do të ishte me interes ndryshimet kushtetuese dhe përfshirja e konventës për drejtat e personave me aftësi të kufizuar në kushtetut si ligj i zbatushëm. Për çfarë do të bën të dalimin për të asjaruar avokat? Pra, inkorporimi i kësaj konvente brenda kushtetutës, çka do të ndryshonte nga situata aktuale? E para detyrimet që dalen për palët në nënshkruse dhe që kanë ratifiku këtë kushtetutës janë shumë qarta. Nuk janë vetëm detyrime formale në respektim drejtave të personave me aftësi të kufizuar, po përfshin një gamë të gjatë të detyrimeve edhe financiare, edhe legislative, edhe ofrimin e shërbimeve, edhe të mbikëqyrjes dhe kontrollës së zbatimit dhe respektimit tyre drejtave. E dyta, ushtrohet një kontroll ndërkombëtare dhe te rasti i konventës Stambollit e kemi pa më së miri, ku Grevio, një organizatë e Këshillit të Evropës, e cila ka për detyrë me e mbikëqyrë zbatimin e kësaj konvente ka qenë Kosovë dhe ka dalë me një raport për sa shteti ka rrit me zbatu dhe me respektu këtë konvent. Unë besoj njëjta gjë ka me qenë edhe me komitetin. Dhe bën kategori kushtetuese. Pa tjetër që kalojnë në kategori kushtetuese dhe pse unë mendoj që janë. Sepse qysh në fillim të kushtetutës, nëse e shohim nenin 7 sajt e vlerat, e është përcaktu si vlerë mos diskriminimi dhe trajtimi barabart i gjithë qytetarve pa dalim të karakteristikave të veçanta që ata mund me i pas, këtë rast dhe të aftësis të kufizum. Në anën tjetër, konventa nuk duhet me pa çkputun si të vetme, sepse konventa përmban dhe është në frymën e krejt instrumenteve ndërkombëtare që Kosova i kanë kushtetut. Te njës prej deklaratës universale drejtave të njerëzit. Po e marrë njeni njët të deklaratës që e njetë të drejten për trajtim me dignitet dhe njohjen e drejtës për trajtim me dignitet që nga lindja, që është detyrim dhe përgjithësi e çdo shteti palë në nënshkruese të kësaj konvente, e tu fillu pastaj me konventën evropiane për drejtat njerëzit, ku ndalon çdo lloj të diskriminimi dhe trajtimi ndryshe në bazë të karakteristikave të veçanta individuale ose grupore. Pra, po në përgjithësi, konventa për cilën e po flasëm, sa në një pjesë të madhe është e inkorporuar në vetë kushtetutë dhe në ligjet ekzistuese në Kosovë. Megjithatë, kishte me qenë një ombrell, e cila kishte me garantu dhe kishte me dhënë mundësi të mbikëqyrjes dhe kontrollës së krejt autoriteteve publike dhe private që ofrojnë shërbime për personat me aftësi të kufizuar që me respektu detyrimet e tyre dhe kushtetuese dhe ligjore. Më gjërësisht, do shta se qka regulon konventa për drejtat e njerëzve me aftësi të kufizuar, dhe të mund të në flasë Sonja Gjibeqiri, edhe për zbatimin e të njëjtës në për shtetet tjera, faktikisht. Faleminderit.